Eventi më interesant në të gjithë vendin i njohur si Maratona e Bebeve, u mbajt ditën e djeshme në qytetin e Pogradecit. Këtë vit ky organizim ushtri në 3 ditë, duke u shoqëruar me aktivitete të shumta që kanë përfshirë fëmijë të grupmoshave të ndryshme dhe prindrit e tyre, por ishte gara e bebushave që kulmoi këtë event. Duke parë interesin e madh të prindërve, sidomos, kemi menduar që ta shtrim në gjatë 3 ditëve në qytetin tonë. Është një aktivitet shumë i bukur ku marrin pjesë, le të themi, rreth 100 bebusha të moshave të ndryshme dhe ata garojnë sigurisht me motivin që të kënaqen, që të argëtohen dhe sigurisht edhe që të shijojnë këtë atmosferë të bukur. Për atleten rekordmene, Pavlina Evro, e cila ishte dhe antare jurie në këtë maraton, një aktivitet i tillë ka në fokus jo vetëm argëtimin e voglushëve, por edhe lidhjen e tyre me sportin. Kjo është një paraprgatitje, do të thoja, për brezat e ardhshëm që ne nesër të shikojmë mbas shumë vitesh në këtë maratonë, në maratonën Engelana Night. Padyshim që unë ndjeva emocionuar, edhe kur vraponin, edhe kur unë ndava çmimet. Është emocioni veçantë, sepse ata janë shumë fëmijë të vegjël. Në këtë maraton morën pjesë rreth 100 bebusha që garuan në 3 kategori. Jam shumë i lumtur, është edhe parë që merr pjesë, nga që është edhe vogël normalisht. Jam shumë i lumtur dhe shumë krenare për një fitim tim. Jam shumë emocionuar që më fitoi vllai dhe ka marrë një kupë. Ky event ka qenë veçantë dhe unik në Shqipëri, tashmë është kthyer në një traditë për qytetin e Pogradecit, duke tërhequr vëmendjen e prindërve dhe fëmijëve të tyre.